Paraditën e sotme u arrestua në flagrancë nga blute lushnjës një shtetas që kishë fshehur dy armëzjarë Kalashnikov në taracën e lokalit të ti. Shërbimet e komisariatit të policisë lushnjë në vijim të kontroleve të ushtruara në zbatim të masave të planit operacional sondimi ligjit, bazuar dhe në inteligencën policore, kanë goditur këtë rast të armbajtjes paleje. Për këtë rast është arrestuar në flagrancë shtetasi me iniciale AS, 68 vjeç, banues në lushnjë. Përgjatë kontrollit në taratën e lokalit të këtij shtetasi, shërbimet e policisë kanë gjetur të fshehura dy armëzjarë Kalashnikov dhe një sasi municioni luftarak, të cilën e sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Prokuroria po zhvillon hetime për veprime të mëtejshme lidhur me këtë rast.